Remzija për hir të por takon nipin. Ja çfarë i thot? Remzija Usmoni takon nipin për hir të por. Ajo është bërë gjyshen nga gëzimja dhe homi për hir të dytë me një djalë të quajtur Joni. Remzija ka ndorë një fotografi nga takimi me nipin. Ajo, për mes një postimi në Instagram shkruan, që nga momenti i parë që të posh, rëmbive zemrën time, mirë se irdhe në jetë, Joni ynë i bukur. Gjyshe Remzija duket me e lumtur se kur pran bukuroshit të vogël. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.